Të mbledhur e sofrës në një lokal periferik të Lezhës, rapsod dhe instrumentist të zonës mbajnë gjallë traditën përmes këngëve të folklorit. Besnik të këtyre traditave, din të tërheqin vëmendjen, ndërsa mbrëmjeve i bashkohet dhe deputeti më i përfolur i parlamentit, Eduard Nucaj. Këta artisti bashkon muzika për të cilën thonë se do të vazhdojnë sa të kenë jetën. Kanë ardhur artista nga gjitha trevat e grumullohemi gjithë këtu. Mund të heqim, mund të largojmë gjitha streset. Nëse kanë që bashkohemi mes njëri tjetrit, mund të harrojmë gjithçka që mund ndodhe. Lin Maskar. Netët i bën të harishme kënga. Për jardhën time artistike, ndash nga ona e babës, domethënë, gjithashtu edhe kanë ona e nënës time, se un jam, domethënë, stërnipi i ndushit artistit popullit. Kur e shikoj, kur mundohem të mësoj diçka nga ai. Nostalgjik për kohën kur ishte pjesëtar i ansamblit Çiftelia, Mark Ndoca apelon për mbështetjen e këtyre artistëve. Këto instrumenta janë të Lezhës. Edhe motivet e këtyre instrumenteve janë për sjell brez pasbrezit. Dhe sot jetojnë, e aplikojnë, e mirëmbajnë, e transmetojnë në brezet e ardhshëm. Pasioni për folklorin ka bashkuar në kohën e lirë deputetin Ndoca me rapsodët. Kjo është tavani muzikës tonë dhe patjetër është një kënaqësi një gjësh. Këta rapsodë me këta instrumenta që bëjnë mrekulli me dy dela. Me tingujt e Çiftelis harmonizohet ëmbël dhe violine e zëdrimorit Viktor Miloti. Kënga dhe folklori shoqëron në çdo periudhë të vitit mbrëmjet e rapsodëve lezhian të apasionuar pas trashëgimisë shpirtërore.